Shumë për marrë rastin e Arianit, unë me Arianin, se në fakt Ariani, si që shikojmë televizor, ashtu është edhe në jetë edhe... Ne përçanin po flasin. Përçanin. Nuk është politik, për mirë, për marrim persona, është publik. Persona që ke imituar. Dhe Ariani, kërë kam takuar për shumë, mi tha mua, e pa pse këshu jam unë, më thoshtë dhe mua dhe më shikon të këshu. Se imaginoj, të dasë vetë me e t'jem këshu. Edhe unë e shikoja, thosh, orë, për këtë potalet, po në fakt Ariani është vërtet skeptik shumë me vetën e vetë. Gjithmonë kemi pasur, kanë qenë dashamirës, pak të njerëzi që kemi, ka pasur dhe... Si përqenë rrethana ku e kemi futur, por imitimi gjithmonë është i bukur dhe kam përshtypjen, por unë për vetë, personalisht, kam shumë qef të shikoj dikë që më imiton. Më përqenë dhe shumë, sepse nuk e di se si jam.